Gjirokastra ka shënuar 20 vjetorin e futjes të këngës ISO polifonike në listën e trashëgimisë kulturore jo materiale të UNESCO-s, e cila ka shënuar një sër aktivitetesh dhe eventesh artistike. Në 25 nëntor të vitit 2005, kënga polifonike u njoh zyrtarisht si një pasuri botërore jo materiale, një vlerësim i merituar për traditën shekullore që ka mbijetuar ndër breza fal interpretuesve dhe bartësve të saj. ISO polifonia gjatë gjithë historisë së saj të gjatë ka jehuar në familje, në mjedise shoqërore dhe në skena artistike, duke përcjell tek artëdashësit vlerat autentike të folklorit shqiptar. Artistët popullor të rinj e të vjetër shprehen se kjo traditë do të mbetet gjallë dhe do të kaloj brez pas brezi si një pasqyrim i shpirtit shqiptar. Jam shumë i emocionuar dhe krenar që në këtë ditë po e trashëgoj brez pas brezi, po e trashëgoj me familjen time, po ashtu edhe me brezat e rinj, duke i dhënë kontributin tim të veçantë. Kënga polifonike për mua më pëlqen shumë. Jam i mbledhur shpesh herë me shokët për të kënduar këngë polifonike dhe shpresoj që të vazhdoj dhe më tej kjo në çdo brez. Këto aktivitete dhe njohja e polifonisë të zonave të ndryshme i japin asaj peshën dhe statusin e duhur. Polifonia për këngëtarët është një nga yjet e artit të folklorit shqiptar. Kjo trashëgimi që quhet polifoni i ka rrënjët aq të thella sa bashkë me njeriu shqiptar. Në Shqipëri, pjesa juglindore e saj këndon polifoni, por polifonia ndryshon nga një zonë tek tjetra. Unë mund ta quaj epiqendre polifonisë Gjirokastër, nga që bëhet dhe festivalet folklorike kombëtare të këngëve dhe të valleve. Polifonia shqiptare në 20 vjetorin e saj vjen më ndryshe. E them këtë për arsye se ka pasur kohë që ajo filloi të degradojë jo vetëm në variacionet melodike, por edhe në kostume tradicionale. Kështu që aktivitetet e ndryshme dhe pranimi i polifonisë të një zone apo të një tjetër e cila përbën thelbin dhe në esencë quhet polifoni, ka një status të veçantë. Tradita e këngës polifonike vijon të ruhet fal përkushtimit të këngëtarëve popullor, të cilët po e përcjellin tek të rinjt, duke mbajtur gjallë vlerat e kësaj pasurie të çmuar të trashëgimisë son kombëtare.